Përshëndetje të dashur miq, kjo është seria e tretë e përdorimit të foljes to be në kohë të ndryshme, por në formën pyetëse. Morëm videon e parë të kësaj serie në affirmative, në formën pohore. Video e dytë e kësaj serie ishte në negative, në formën mohore dhe kjo është në formën pyetëse, pra interrogative. Atëherë, sikurse vëmë re, kemi present simple, kohën e tashme, past simple, kohën e shkuar, present perfect, koha e kryer e thjesht dhe future, koha e ardhme. Në formën pyetëse në kohën e tashme, si bëhet? Kemi thënë sipas rregullit të fjalisë pyetëse numër 1. Dhe si formoj fjalia pyetëse numër 1? Për ata që shohin këtë video për herë të parë, për ta kuptuar më mirë, pra, do të ishte e udhës që të hynit në brendësi të faqes për të parë që ka edhe 397 apo 8 mësime të tjera që shpjegojnë pra shumë gjëra, shumë detaje që ne po i përsërisim sot. Pra, fjalia pyetëse numër 1 formohet duke nxjerrë foljet e mizar në krye të fjalisë. Pra, në qoftë se ne në formën pohore themi I am, un jam, në pyetëse ne ndryshojmë vendet. Am I jam unë. You are, në pyetëse are you, a je ti. He is, ai është, në pyetëse is he, a është ai. She is, ajo është, në pyetëse is she, a është ajo. It is, ai ose ajo është për sendet për kafshët, në pyetëse is it, a është ai ose ajo. We are, ne jemi, në pyetëse are we, a jemi ne. You are, ju jeni, në pyetëse are you, a jeni ju. They are, ata janë, në pyetëse are they, a janë ata. Atëherë, kjo ishte forma pyetëse në present simple, në kohën e tashme të thjeshtë. Pra, a jam unë, a je ti, a është ai, a është ajo dhe me radhë. Po në kohën e shkuar, si veprojmë? Nuk do të kemi më foljen am, is, are, por në kohën e shkuar, folja to be bëhet në was dhe were. I was, unë isha, pyetëse was I, a isha unë. You were, ti ishe, në pyetëse were you, a ishe ti. He was, a i ishte, në pyetëse was he, a ishte a i. She was, ajo ishte, në pyetëse was she, a ishte ajo. It was, a i ose ajo ishte për sendet dhe për kafshët, në pyetëse was it, a ishte a i ose ajo. We were, ne ishim, në pyetëse were we, a ishim ne. You were, ju ishit. Were you, a ishit ju. Dhe fundit, they were, ata ishin, në pyetëse were they, a ishin ata. Pra, kjo është forma pyetëse e foljes to be në past simple tense, në kohën e shkuar të thjeshtë. Vazhdojmë në present perfect. I have been, un kam qenë. Have I been, a kam qenë un. You have been, ti ke qenë. Në pyetëse have you been, a ke qenë ti. He has been, a i ka qenë. Në pyetëse has he been, a ka qenë a i. Has he been to Spain, a ka qenë a i në Spanjë. Has he been a good person, a ka qenë a i një person i mirë. Has he been to England, a ka qenë a i në Angli. Pra, e vëmre sa e thjesht është, mjafton të shtojmë një kundrinor apo një rrethanor dhe jetë ku bë fjalia. She has been, ajo ka qenë. Në pyetëse has she been, a ka qenë ajo. It has been, a i ose ajo ka qenë për sendet dhe për kafshët. Në pyetëse has it been, a ka qenë a i ose ajo. We have been, ne kemi qenë. Pyetëse have we been, a kemi qenë ne. You have been, ju keni qenë. Në pyetëse have you been, a keni qenë ju. They have been, ata kanë qenë. Në pyetëse have they been, a kanë qenë ata. Dhe e fundit është future, pra koha e ardhme. I will be, unë do të jem. Will I be, a do të jem unë. You will be, ti do të jesh. Në pyetëse will you be, a do të jesh ti. Will you be my teacher, a do të jesh ti mësuesi im. Will you be my friend, a do të jesh ti shoku im. Will you be my guide, a do të jesh udhërëfyesi im. He will be, ai do të jetë. Will he be, a do të jetë ai. She will be, ajo do të jetë. Will she be, a do të jetë ajo. It will be,
Ai ose ajo do të jetë përsendet për kafshët. Will it be? A do të jetë ai ose ajo? We will be. Ne do të jemi. Will we be? A do të jemi ne? You will be. Ju do të jeni. Will you be? A do të jeni ju? Dhe e fundit, they will be. Ata do të jenë. Në pyetse, will they be? A do të jenë ata? Pra, të dashur miq, këto ishin përdorimet e foljes to be në formën pohore, mohore dhe pyetse. Do të kemi edhe një video të katërt të kësaj serie ku do t'i përmbledhim pra të gjitha këto zgjedhime sipas kohëve përkatëse, pra affirmative, negative dhe interrogative. Ju falenderoj për vëmendjen dhe shpresoj shumë që këto zgjedhime pra në kohë të ndryshme t'ju ndihmojnë. Dëgjojmë së shpejti në mësimin tjetër.